Drejtoria e Strategjisë Akademike dhe Edukimit Mjekësor në Spitalin Amerikan, në bashkëpunim me shoqatën AMEA, Albanian Medical Education Association, zhvillojnë konferencën mjekësore nefrologji kirurgji vaskulare me fokus terapia renale zvendësuese sfidat për të ardhmen. Gjithë mjekëve dhe stafit të Spitalit Amerikan një eksperiencë 10 vjeçare tashmë ndjekjen e këtyre pacientëve dhe sot do prekën dhe problematikat që kanë këta smur që trajtojnë hemodializë. Në këtë konferencë shkencore u prekën një nga pikat më të nxehta dhe aktuale në vendin tonë, sëmundjet renale kronike, që nga koha e shfaqjes, trajtimi, komplikacionet, kostot, metodat më të mira të trajtimit, transplanti veshkave dhe riabilitimi pacientëve. Numri prekshmërisë është 1/10 persona në vit. Në vendin tonë ka rreth 1200 pacientë me hemodializ, numër ky gjithmonë rritje, për shkak të rritjes së jetëgjatësisë dhe sëmundshmërisë. Duke njohur mundësitë e trajtimit të këtyre pacientëve dhe komplikacionet e tyre, i gjithë stafi mjekësor ka mundësi t'i trajtojë në kohë dhe sipas të gjitha standardeve. Sëmundjet kronike renale kanë një kosto të lartë si ekonomike ashtu dhe sociale. Prandaj, trajtimi i tyre brenda protokolleve dhe në kohën e duhur është hap i rëndësishëm në përmirësimin e cilësisë së jetës dhe uljen e kostos së trajtimit. Ky është muaj nefrologjisë dhe prandaj ne kemi menduar që dhe konferenca e nefrologjisë të përkoj po në fund të këtij muaji. Spitali Amerikan vjen të bëjë diferencën duke qenë gjithmonë në pararojë të zhvillimeve dhe risive më të fundit në fushën e mjekësisë, duke aplikuar teknikat më të fundit bashkore. Organizimi konferencave të tilla nga Spitali Amerikan në bashkëpunim me shoqatën AMEA është mundësi e mirë për stafin shëndetësor për të njohur me risitë e fundit mjekësore në funksion të një shërbimi sa më eficient ndaj pacientëve.